Lirimi i personave me rrezikshmëri të lartë, nisetimi, zyrtarët me shkelje do të kallëzohen penalisht. Drejtoria e përgjithshme e burgjeve mësohet se po inspekton të gjitha dosjet e 3 viteve të fundit dhe ka nisur hetimet në lidhje me lirimin nga qeli të dënuarve që paraqesin rrezikshmëri të lartë. Ky hetim po bëhet për të parë nëse ka shkelje të kryera nga punonjësit e edukimit apo të sektorit juridik, që mund të kenë favorizuar të dënuarit për të përfituar lirinë me kusht, ndërsa pjesë e këtij hetimi mësohet se zyrtarët në rast se do të konstatohen shkelje do të kallëzohen penalisht në prokurori. Me firmën e kreut të burgjeve Agim Ismaili, urdhri u shpërndar të gjitha IEVP-ve në vend dhe prej 10 ditësh dhe përjedhoi ka nisur hetimi dosjeve. Për pjesën më të madhe të të dënuarve punojësit e burgjeve i kam vlerësuar për sjellje shumë të mirë, edhe të dënuarit që paraqesin rrezikshmëri shumë të lartë shoqërore. Dhe është pikërisht kjo indicia për të vendosur nën hetim edhe vendimet e tyre. Theksojmë se kohët e fundit çështja e lirimit nga institucionet e vuajtjes së dënimit janë bërë masive si dhe një nga çështjet më të debatuara ditët e fundit. Vetëm së fundmi janë liruar nga qelit dy të dënuar me burgim të përjetshëm si Gert Generali dhe Endri Dokle. Në vendimin për lirimin e këtij të fundit thuhet se për të dënuarin u morën parasysh një sër faktorësh, ku për argument përdoren disa ndryshime ligjore në kodin penal që sipas palës mbrojtëse të marrë parasysh edhe nga gjykata krijojnë hapësira dhe komplikime që rëndojnë mbi të pandehurin.